Mirë, të dashur miq, ne kalojmë nga rubrika në rubrikë, shtu. Po, normalisht, dhe tani kemi ardhur në një rubrikë tjetër të rëndësishme, në fakt data sot është 27 tetor. Nuk ka më të bëjë me qershorin, por është një numër, një numër fati. Një numër që ju bën të ndiheni mirë. Po sot është ditë e martë. Megjithatë, unë them të shohim mirë se çka ka ndodhur në 27 tetorëri të kaluar. E komentojmë mirë kështu, pastaj ngel për të horoskop, po ju mos më mërzitni se kemi kohë deri atje. Po. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Spanja nënshkruan Traktatin e Madridit, i cili fiksoi kufijt midis kolonive spanjolle dhe atyre amerikane. Të 37, arrin në bregun lindor të Suedis. 27 tetor, 1991. Shteti i Turkmenistanit arrin të marrë pavarësinë. 27 tetor, 1998. Gerhard bëhet kancelari i Gjermanisë për herë të parë. 27 tetor, 1978. Presidenti egjiptian Anwar Sadat dhe kryeministri izraelit Menachem Begin shpallin fitues të çmimit Nobel për paqe. 27 tetor 1782. Ka lindur kompozitori dhe violinisti virtuoz italian Niccolo Paganini. 27 tetor 1943. Ka lindur aktoria shqiptare Roza Anagnosti. 27 tetor 1952. Ka lindur aktori dhe regjizori mirënjohur italian Roberto Benigni.